Reforma në drejtësi është çelësi e artë për të çelur negociatat për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në një konferencë për mediat mbi objektivat e Ministrisë së Integrimit për 2015-ën, ministra Klajda Gjosha tha se dosjet e personave të përfshirë në krim dhe korrupsion janë dorëzuar tashmë nga qeveria dhe i takon organeve të drejtësisë të marrin vendim. Sa më shpejt të ecim ne me këtë reformë, aq më shpejt do të kemi dyert të hapura për vazhdimsinë e procesit të integrimit dhe për hapjen e negociatave. Ka pasur një punë shumë të mirë që është bërë me reformën e administratës publike, e cila vazhdon. Kjo reformë do të paraqitet me një ecurim mjaft të mirë për të mos folur dhe për të vazhduar më tej dhe me krimin e organizuar. Dhe sidomos me luftën kundër drogës, ku dhe së fundmi kemi pasur disa procedura të rëndësishme që kanë të bëjnë pikërisht me këtë prioritet. Janë dy prioritete që jemi përgëzuar në fakt edhe nga vetë Bashkimi Evropian. Ministra e Integrimit lajmëroi se në fund të shkurtit komisioneri i Zgjerimit Johanes Hahn do të jetë në Tiranë si pjesë e tryezës së dialogut të nivelit të lartë Shqipëri-BE. Ndërkaq Gjosha i bëri apel Komisionit të Integrimit që të mblidhet sa më shpejt për të diskutuar mbi Këshillin Kombëtar të Integrimit. Duke qenë se tashmë kemi një opozitë të kthyer në parlament dhe në jetën politike të vendit, më në fund do të kemi edhe një diskutim së shpejti në Komisionin e Integrimit për ngritjen e Këshillit Kombëtar të Integrimit. Ministria e Integrimit i ka paraqitur modelin e saj Komisionit të Integrimit. Komisioni është ai që do të vendosë, e gjej me rëndësi të bëjë thirrje komisionit që të mblidhet sa më shpejt për të diskutuar ngritjen e këtij këshilli dhe le të vendosin ata për mënyrën se si do të funksionojë. Ne jemi të hapur të negociojmë. Pjesa e objektivave për 2015-ën sipas Gjoshës është edhe ristrukturimi i drejtorive të integrimit në ministri të ndryshme. Do ndahet në dy pjesë. Ristrukturimi i parë ka të bëjë me të gjithë ata burime njerëzore që merren me projektet IPA dhe që aplikojnë për projektet IPA. Një punë tjetër shumë intensive kryhet për ristrukturimin e pjesës dytë të këtyre drejtorive që ka të bëjë pikërisht me grupet negociatore që do të ketë Shqipëria mbas hapjes së negociatave.